Kjo pajisje që prodhon rrymë u bë e shfrytzueshme prap. Kosovarët prej ditësh po përballen me reduktime të energjisë elektrike. E që kjo të parandaloj, zyra regulatorit kishte propozuar një subvencionim prej 100 milion euro nga shteti i Kosovës. Këto mjetë e qeveria i ndau që të blihet energji më e lirë, por që nuk u ekzekutuan asnjëherë. Nga kompania kosovare për distribuim energji elektrike në Kosovë, KEC, thonë se edhe në rast se kjo ndodh, tash është vonë. Kriza do të jeshte shumë e butë, mirë po tash është vonë. Tash do të të sistemi nevojitet komplet infuzion shumë e ma. Pse, se thash 120 milion euro është vetëm minusi aktual, ndërsa i vetëm shumë duke u rritë. Burzhala paralajmëron se Kosova mund të paguajë shifra maramense për import të rrymës gjatë muajve të dimrit. Me këtë nivel të prodhimit, me kërkesën që mund të rritet shumë gjatë dimrit, atëherë do të mund të shkohet në 50 milion euro në ditë vetëm për import, ku ekonomia Kosovës nuk e ka fuqi. Nga shoqëria civile thonë se mos ndarja e mjeteve për energjinë nga qeveria do të mund t'i kushtoj kosovarëve me rritje enormeve të tarifave të rrymës. Minimumi është rreth 30% sipas vlerësimeve tona, mund shkoj deri tek 50% rritja e energjisë elektrike nëse, domethënë, nuk mbulohen këtu me subvencionim nga ana e qeverisë. Kosova thotë që zgjidhja më e mirë është kursimi maksimal. Kursimi i energjisë elektrike është një ndër format më të lehta dhe më të mira dhe më të shpejta në mënyrë që të dekalohet kjo krizë energjetike. Është një formë e cila na mundson neve që edhe me gjenerim të brendshëm ta kemi një kapërcim të kësaj situate. Në këto ditë vendi ka prodhuar afër 120 megawatt në orë, më pak se sa nga kërkesa konsumatorëve. Televizioni ka kërkuar një përgjigje nga qeveria e Kosovës në lidhje me mos ndarjen e mjeteve për subvencionim, por nga ekzekutivi nuk kanë kthyer përgjigje.